është kënaqësi e madhe, sepse edhe sonte është një mikeshe imja, mikeshe juja, mikeshe dashur edhe për zemër edhe e Sofijës. Është një kënaqësi të madhe që unë e kam shumë për zemër. Lema bremu të prezento? Apo, ha? Lema bremu të ftojë në sot? Hajde, hajde, hajde. Lema bremu a monit kohë që se me skenar, bëse s'pëllena i producenti. Me skenar, po, me skenar, qështë dhëtë me skenar? Zonja dhe zëtri? Po. Ja për shtarë zonja zëtri. Okej, o kry. Me shpje dhe femna, a pëtën pak ma, a pëtën, për dhe zonja zëtri. Që për kja s'kona i zëtri, ma mirë, kështu me shpje dhe femna janë krejt. Po, hajtë. Me shpje dhe femna, të martuar dhe të fejuar, të lëshuar edhe atë single, son të përpara jush. E mas nesh, vjen e modhja, pashu zvëglu pak, u hi. Big Mama! Biggie! Hajde, Biggie! Balë të pëmbjë dhëmë. Pa, urën. Ika tje. Ika. Bëgje. Falemderit, Sofia. Ja, me kërgjë për që të në e kushkoj, Sofia. Bëgje, ajo, ha, Sofia, e ka... E ka morë me qëra që t'ka fiqë. E ka morë. Sa për pagun qëra. Po, përnoj me djollë të ma. Sa për pagun qëra. Me këmë me fullë se tani ma në zante. Ta në zonë, ha? Me djollë të ma. Mure s'ka pare, këra med... Ja, vëllohi, keni për halosin i shkun mirë, hajtë sa keni... Para se me qenë, Sofia, këtu zakonisht të konë pjesë e kafës Guzoni. Edhe Guzoni jo konë që qka thët kafe, qka folet në kafe, tash sonë të është kafja e Sofis. Kafja e Sofis? Po. Për kjo hor kam e nabo. I boni të problema i kafe e qita. I boni të probleme Guzoni e qita. E qita? Kafja dhëtë më majtë mirë. Po. Zdim në majtë a i kafe. Që djali jam është mas 5 qikave. Djali jam mas 5 qikave. Mas 7. Mas 7. Ardhjen falimderit. Zotit ta rrujt. Falimderit shumë. Që keni najnu, se naj kësh. Pe këshyri njën, të tovë. Apo pe janë e, apo do në vëshme? Për zi, a dhe gjuhën të janë i naj? Po, me përthet. Ardhjen dhe dy gota që aty për fundi, mësara për shkak lëngjeve që aty jonë. Okej, patan, a mundësh me na me afilu kështu këton? Klutëm. Po, mos i delë për para kamerave, këton. Me knatësi, patan i supi, cila është cila ka nga parë, kështu? Titulot, kurs të thash të dua. Wow, bravo! Për të se na gjithë të lënë vënë, tani a jeshtë kënë. Për të i vlovi i hëmë të maherët. Tani a për të... Falemderit! Lumë goja! Falemderit, falemderit, Fatan. Falemderit shumë. E di që dhëtë jemi prapë me ty, dhëtë nga këndosh prapë gjatë natës. Natë është e gjatë. Sfari, fillimisht, Big, unë për të më falemderit që je pjesë emisionit një kafim labin, e di që Sofia nuk të në më kënë... A ka mësit të ndrojnë vendës, unë së në shosë Sofia në fëtyrë. Hajde, për të në ndrojnë në qërë, më të rame qërë. Hajde. Mësëm këshirë veshë në fëtyrë. Klutë, mësëm këshirë fëtyrë. A, okej. Ibe, unë në fëtyrë të... Qa së të bo? Haj, që? Sofie, nuk e ki pjesën të ndë, prejtë një mas... 15 minuta, mo. Në këqyri me përë dhe këqyri me talbao që ka bëbë qyri jaj, ke mës... Po, dhe 15 minuta. Haj, ke. 15 minuta, vidurov. 15 minuta, se qyri ko... Mas 15 minuta... A problemi është kërë rëzbona i gjomë? Sjëm për një në kërgje, ordani punën e juj. Sjëmën e me juve, he, që matë. 15 minuta është të ndë, mas 15 minuta... Bigi, përshë, sa që në flisë? Po. Zakonisht aty pjekën pytjet për ty. Pjekën? A jam pjek bile mirë? A, jam pjek për ma vonë. A jam pjek, shu, a jam resh. Aty jam resh për ma vonë. Êshtë knasi që jemi bashkë dhe ashtë ma te për që ka një kodë gjatë që të një kafe më labin nuk kemi qenë bashkë. Për programit festivë së kemi qenë, ajo, ka qenë edhe... Një vetë mu po vjen vitir i vonë. Po, tuaj, pra ndaj. Unë e di që në fakt nuk e ndalë, edhe pse një kohë e breshtë, e pandemis, një kohë e fështirë, ndërsa për së cimë për njëve, po prap ki punu edhe me punën e televizionit, ki punu edhe saj për këtë sezonës, sa dhe pak që kem të lirum me sezonë dasmave. Ka shku mirë për gjithësi? Mirë themi që mirë të bëhet, Labi, se për asë mendoj nuk është mirë, gjithë ankohen, gjithë është një fasë shumë e keshë, një fasë depresive, po mundohem të mbjetojmë edhe të kalëm. Shpresoj që të bëhet mirë, edhe pse çdo ditë ndryshon mendimet edhe njerës të po qarkullojnë fjalët ndryshme, se si kurse do të në mshelim prape, si kurse do të
po rriten numrat e po bëhen. Thjesht nuk du më të flas për këtë pandemi. Inshallah shkon edhe kur s'vjen më. Vakcina, thanë vakcinat i kom marr 2 edhe 7, kom i marr edhe 20, kom i marr vetëm në të kryet shkimi budallek. Edhe 100 vakcina kom i marr veç në të kryet kjo më. Kthehemi jetën normale, të punojmë edhe ne, të jetojmë edhe ne. Kthehemi gjithçka se si ka qenë, se nuk mund të orientohemi asë punën tonë. Me të vërtet punum një muaj ditë, pa jo nuk kishte punë. Ajo nuk kishte. Mos kishim punu edhe çat një muajshin, unë nuk e di çka do bëshim si mjet. Po sadopak si thën, morëm një infuzion për të mbijetu. E shpresoj që më të bëhet mirë, s'di as vetë çat pam. Beso nuk di më as çat mendoj. S'di se çat mendoj. Meqen që ta dim se çka do ndodhe, barem do të përgatitemi psiqikisht dhe e dim se kshu do të ndodhe, se kshu do të bëhet, do të presim ka 1 vit, 2 vit, 3 vite, 5 vite, edhe dim ku drejtohemi. Gjanat pa pritme po vinë jetë, gjanat pa pritme po ndodhëshin, në kështë që big. E di e mora, mësimi para do ditëve. Nuk bëme, shëndeti është mbi gjitha, e është fakt, shëndeti me shëndet nuk ka, shëndeti është i pari, po ka të njëherë edhe shëndeti lyp me hunger. E shëndeti për të mbajt duhet njëri ju të bjetohe, nuk e di unë deri kur këshu dëshkojnë. Dëshkojnë. Beg, të ku je për momentin? Qëka e të bo? Ki fillu? Ki fillu me emision? Për shkak se njerëzit janë mësu me Bigin. Lypin Bigin dhe më tonë me po. Qofte emisioni, qofte dhe edhe me projekte, me sender të uja. Sofie, po t'lutna. T'lutna. Sofie, Elena. Oh, bre, zot, bre. Që, u që? Që? Që që ashtë të, rej? Apet kam u këty, apet unë e di që abone. Po, apet e këtë grytë. Labi, për momentin, thash, në gjdo profesion, si të në edhe në punën e televizionit, unë kom pat një emision, mama sërip që kam u thu, edhe përshka kë pandemis nuk ka mund të uthoj. Kishte krise, madhe lese, ishin njerë mbyllë gjitha kufin, nuk mund që më uthojmë në pështetet ndryshme. Pastaj nisëm jo teste, jo atë, jo kriza, normalisht që edhe kome gjymë me telefon pasha zoti Sofi, kome gjymë pe këtu, kome ta shkajtë kërëj. Kje më kujtu, diçka të të rëzkesh me ty? E di, që atë ka kujtu. Po, pjesë i kemi realizu emisionet, kom fillu një pjesë, jemi mundu sa, kemi thonë që u kry pandemia, po fillojmë, edhe 2-3 muaj kemi bëjë emisionet, prap në kanë bëllë, prap s'kom mund me gjiru, kështu që nuk du më ta zhgënjë publikun, fillon dalu, se e ndjej edhe rrugës ku rrecim, dalin edhe në pytim vikit, se nuk ka emision shka. Kërë shka ku i pandemis, duhet fillu i dishka 3. Edhe për të fillu, ja do të fillu i dishka të mirë, ja nuk do të fillu i më hiqë, pra ndaj jemi në bisedime, jemi qojmë se qka dhe bëjmë, si dhe bëjmë edhe si dhe startojmë. Nuk du të flasë, po e di se sezona e vitit ri, jemi, po vjen era e vitit ri, a ki bo diqka najsen të re? Se zakonisht, ja keni nisni me nuha diqka, për me bo diqka. Qoftë ndoni ndërë një bashkëponim, ndoni putpuri, ndoni kong, për vitin e ri. E kam bo një kong, një balat isha në programin festiv të Ilir Beranit, një kong te për e mirishtë, më ka pëlqyë, më ka flej shumë shpirt, edhe pse balada nuk i përshtatet, gjithë janë mësu në atyrën ti me shënë të këndu e hareshme, gjithmonë të bo zef këqef, po këtë radhë më bëna një balat, më pëlqeu, e realizumat, për nga besoj se dhe të lansot këtë jafë, po këto ditë, ndë një potpuri nuk kam marrë pjesë, dhe vetë kam dashtë ajo që mos të marrë pjesë, nuk du, të regoj drejten kanë lothë, potpuria të bashkëpunimit, më është ashtë, a edhe na, kur e mësojmë diçka dhe më rënë, krejtë, më s'kam betë kongë që s'kena bo potpuri, s'kam betë këngëtarë që s'ka bo potpuri, kështu të kazoj drejten mu ka gërdit. Edhe dhe t'jem pjesmarës vetëm disa programe festive, të miqë të mi ma dashur, e normalisht, të 2-3, nuk dhe t'jem prezente në shumë programe, e aty dhe t'këndoj, që atë në vjen dhe t'këndoj. Begje, e di që kjo minzis për pratë, kalëm të kë pjesa... Au, azot! Që? Jo, ju, ku për shkon maj? Me shpek për qytë njëran, se mu kanë ljubë. Ta qëtë njëran. Ta qëtë njëran. Muzikon, ta t'javë qëtë njëran. Ka t'u që? Ski nevoj me qitë rëndë, hajde, s'ka, se jënë të u pjekë pyqet për ma vonë. Për veç,
Tu pje ai të pyetë të nxeta fort atë vola. Ah, nxeta. Nxeta? Po. Ti gjithë ke pothuajse nxet. Është edhe më shumë rrin deti. Po. Sofia, ne kemi anëjt bashkë në deti. Unë Fatoni atë. Ja valla Fatoni. Fatoni. Ja valla Fatoni për kamçat. Fatan hajde. Mos ma çet bëmë skenar. Hajde Fatoni. Hajde Fatan. A ka mundsi me ta pas skenarin? Ja ja ja. Bash mu. Ti lut na kam problem. Bege, rrema serioze. Lis, vesh tash atë. Rrema serioze tash kam bën me producentin. Çe. Tash kam bëj me producentin, rrini ma serioze, qërë që farë muzike kena serioze. Ma herët, lobi të veti... Falim, jodja. Urit. A dhe bre se shkini voj me ditë pyjtjet? A vedëm, ti për tira të krejt. A ka mësit fa të rëgjë pyjtjet, të këshyri ati pyjtjet? Shkoni lidi, he, që bëni serioze, intervist, fa të njështë të kja orë. O, mi së gjej, zonja Sofie. A shumë knasi që të kam vesh ty sante, u, e pasku me dhe këta. Shumë i bëdogësh. E, zhejna, bo krejt zi sot, e? A? Qashtë e kena punë, qashtë. A, qashtë të punë? Dojna mu përshtot me dhandi ku jetojna në kësu. Po? Po, se katë qëshë zi, po, këllohet të nga dzezat, edhe pi përshtot të ma shumë këllohet në së fërshkësu. Falem derit shumë që keni ardhë, Fatën. Bigi, falem derit shumë që ke ardhë. Bigi, kalëzëm se dveti e lobit për bashkëpunime. Asë për të thirin bashkëpunime, asë për dhe vetë me bo. S'po du vetë. A? S'po du vetë. Po, dhe psa, tash, a për thetë që... Se këtu në të na qasë fullet e për kofe. Po, erdhe në djetë dy djelë, për shamal. Po. Thanë, Bigi, kështu, kështu, për vjen morë tash me thonë. Shka thonë, kushka thonë, Fatën që shjeti? Mirë, faleminderit. E keni zotë rosh, për këne ka gja mirë. A që shtu do kështë thosë? E, jo, vesh parës, kur kërnë që shtu do ka e, a kështë në zonë dera, jo? Jo, kalëzova, thash ke që shtë fulj, për kështë, kur të mërgjë telefoni, ke dryshe. E ka një zotë që e ushtërëm fitness tani, a përden? A dhe më dopsim. A kështë kur të fulj, nuk e din erdhen burat, a gjohë Ti vetë se serios, për më thotë mu pyqë serioze. Umë shërë dhe... Kuri e konë ti serios jetë në konë? Gjesë jenë konë. Ti e konë. Gjesë, për kuri dëpsove nuk i serioze. Se kuri e konë, për kuri e konë, bëk ta më serioze. Bëk tre gëmë, para dy vjetë me cilin artist je putë me një plajë. Si bazensi. Ja e bënë sinqerë, te kam fa dhe fotografinë. Ja e heqë, he, më s'kesh për thujë publikut. Se një mësue, në publik Ku bëjë më buzë para gjithë? Gozëm, bëjë ma shë a telefon? Ja, mërë për të le, jem pregatit se në su me lobin me ta borrafsh. Unë intervistat e mija, kam ja thonë në sy, kam ja thonë. Kalëzë, kalëzë. A ti kalëzë i krejt, a? Krejt? A po qëllim krejt? Ta në zesa që e kina bëha? A për ju thush ti publiku, a për qështë të rëti? Jo, s'pe tha. Kamera? Qa? Qa, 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 ti e që të, ti e që Kjo idiot, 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 dhe kom haru, idiot, idiot. Qa, qa, e ka? Qa. Për ndryshe këtu jë mune edhe Adnani, Sofia, zonja Sofi. Nuk është e vërtet, lofe më gjithë. Si nuk jam me ty jë mputh. Jaj, nuk është e vërtet. Me ty jë mputh. Nuk është e vërtet, më gjithë një lofe. Fatën që ka jetë i boti këve të funit? Që në syshë e ndronë, tregu që i putë. E shtash tregu që i putë ti me mu. Nuk është e vërtit. Je putë me mu. Nuk është, je putë. Je putë, tregu që ti edhe unë atë. Në atë fotografië jëmë unë edhe Adnani në veli putë. Kështë një Adnani në deshë, shë ke përshë, le të funë, le të që dërën. Mirë, mirë, zënja Sofie, po punojmë ka pa... Fakton me dveti qka, a pëndullin qëta vita të ri që pëbohën, a pështyhen me zveti me drita qëtash, se pëndoket për të përria muzika... Përbes... A pështyhen kështë për bëdrita, ma shumë për vitria kështë për bëkom pira. Ja, ja, bënu ferë, bënu ferë. Bravo. Ja, bravo. Bravo. Qka bovlo, vitiri nuk është... Ma shumë drita... Se ta festojnë vitiri në marë. Ta hadrejnë që të hanë, a pëboj ma shumë drita, a për të përria të mira. Falë. Nuk di, si vjetë nuk këmë qenë pjesë. Kërku si mjetë jena? Kërku një qa? Jo, edhe saj përket, po, përshof ma shumë dritëshim, ma shumë përshof për me drita, nështë ta për investojnë ma shumë në skenografi. Për të jërën dhe djelë që të thamë para dy dite që faturë në kanë thirë, për së përshka kërkon, i ka refuzu krejta, është e vërtet? Në kanë thirë, nuk është punë refuzimi, po, kam posë qefë si vjetë pak. Me përnu ma më shumë për veti. Po, a? Si mjetë këtë që shtu e kemi? Fatën me cilën famën. Se kushtet ju mboqët pak ma të shtira. Ja, ja, jem bo për të kalëzej, pëse njëhet në një pëtëpërish aty se djollë në kam këngëtorë, e pëse njëhet në pëtëpërish aty një klarinet, që zdina kanë zonë klyushin e prekëlitë. A, ja ka shkeli bishtin aj kushmocës,
Klarinet brështaj du të me ponë zhyre në klarinet dreshit aha. Të klarinetisti nuk ka faj atë, është pun produksioni atë. Po, atë produksioni, e kështë produksioni, e unë që shëtesha pazorë për këtësu. E mëse, mëse më poshë që zëtë sopanë në lëvasë. Bek, kalëzëm që shpë një heshtash... Ma... Bek, a komën si me konë ma serioze të lutë. Lab, mëse shte me kesh, a komën si me konë ma serioze. E të lutë na. Cila famën shoqë që shkën njerë vanë e stradë? O, plotë. Për shambull. Për shambull? Hajde, hajde, jo, jo, se një mësue intervistave që apëtin hala hula sale. Po, sa thuje? Shumë, shumë, djekë. Fyzit i ka djekë, se djekë si ka... Pisaci, mura, zeta. I ki shumë të mira, vetëm... A di më qiku për... Sdo me dha në emën, sëse një durrej masaj. A di më qiku për litit e një kolegës tonë për ty? Intervista, a ka lulla me po. Po, i një mësua të leta intervistat. Albumit konga jote, në sy janë thëm kejtë. Ke kebo konga, ke kebo kejtë. Shushi këm full me një dite, asaj kolegës ta une për ty se kejtë një keni bo. Me kujtë? Po, një kolegës ta une të për ma vjen. Ti për nxona? Ko, a ke po kejtë njëjtë, me hune, me këta, me kejtë njëjtë. Kejtë që shë një bo, me fëtjusi për para. Me të në kamre? Ja, jes Për ti krejt njëjtë një bërë... E pa hapë se si përmendi! Se si përmendi, mu për mduhe e ti vës mi përmendi. Iksha përmend, po jem allergjike. Edhe unë allergjio. Jem allergjike për qëta. E tregom, shumë se kom e kom. Në e bëndzhon. Pa shazur, ti s'pët kalëzë, jas një të ke kam. Edhe unë s'pët kalëzë e se. Bek, shë apëthojnë për ty... Që të erdhen para dy dite, dy qika. Pa. Pët Që të qika të erdhen, aty për të njëfshin si foren e kuqe. A njëfshin mire? Pa, e veta one. E qa fa? Po, Bigo tha që ashtu kesh e full e sane, po kejt është jetër tip, kështu një jetë, apë din, është pak ma ndryshe. Thash, qa një one, thash, nuk e di, a disin një tanë kanë here, këtu për mja morë 50 cent për kofi, për të mja borë rrë, dhe te kesh këndon, aty ku në pianin. Edhe qa tha? Qa tha, një lidhe? Po, dhe Po e disha unë e thasha je me kanjoti Benidel, 2, 3, 4, apse ju? Po me njo, që par njo? So interesant me njo? Bege e di që ti ke kolege dhe kolege, po me këngë që pos shef me bot, ta mën një këngë që të bukur që shkiti që, me cilën, japi mërsh, vjapi femna, për shambull. Për mene një jamër, ose dë. Një potpori, për shambull, që unë e krejt për financeje se lobi, ti pëthu që ta emna. Që pëthëm direk, Roberti. Robert. Berisha. A, menova që të zene si Rora, Berberisha, që dhe Roberta i që pëspi beka. E Roberti. Po ja hoza, me ja hoza. E di, nëse? Po ja hoza, e di. Edhe është i mire, ba e kërë zonë si të rizonë shash. A po, pa shazot i veç bëne. Se ju nuk këta në klipin shumë. Se këta kënojnë si po, është e si, adi nuk është. Shumë, se ljabi shune. Ljabi përna vështra. Jo, veç erda qëto. Jo, erda se kom ma morë shpërblime të avicene, se tash veç dvi tri. Po të hoza, me na përna i sanive? Ha? Përna i sanive? Po, po, hajtë, ma sanive ju jepe. Po, edhe juve ma sanive ju jepe, më shënë. Qështu pari, veç pë Shekohan adin për mirë një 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 një. Qa? Pasha zërë, ti përfa. Kur gjë? Shë ka në gjinane të rinë. Qa? Kur gjë për jenë rinë që të më zërë shërëdha. Fatan, se përthojnë për ty që i ke lu dhe këmëtore me bëmë kongë me ty, për ka refuzu, kanë thonë jo. Ja, nuk është asë pak e vërtit. Êshtë e vërtit e? Jo, asë pak e vërtit. E di që nuk e vërtit, për dosht ashtë një përtole më jëdhon dhe qka. Abde njëtër me kësi. Kush ke fatunit që nuk ja i ramë Lutje dhe li ta shala këtë si këmbo për me bashkë, me pas bashkëpunim. Nështë ta i vjera në nuk e di. Me kënë fatëm kështë pas shef me bo një bashkëpunim. Me ato që këmë pas shef e këmbo. Me kënë. Të madhe Ramadan Krasni që i doni. Bravo. Ja, pe i fam në fëthash. Pe i fam në fëthash. Prita më së pëthot bigi me mu. Edhe në mja këthuj, po... A i di qa, me ndova të thash, me ndova të thash, me dëbo është e shumaj, edhe me këshe, po... Qe të jemi bashkë, atë... Qe të jemi bashkë, atë... A beden, qashtu me zosin njëjt, tini lëgaret që të ka thonë për ty. Se qashtu si njëjt fëllit thrashe, a këtë... Tash, Robert Berisha edhe aja i kënëmi, cila është? Tash, para më dhe dytë një tërvist, i këna posë një ere. Jena konë, deti bashkë. Para më dhe tash, aaa. Ajë, fëllë ti për shambëm, bëja një pyte, le të fëllë këtë, unë e temi të jatë i kërion. E patiri, i këna, hajë. Po. Fëton, sa ko meresh me muzikë? Ma shumë se 20 vite. Vetëm, i këtë. Po, ti? Po, unë edhe qashtu e ka një pyte. Ko pas më morë pak ma hërët, po. O, për shumë që të O, zëtë, Kombinim shumë. O, zëtë.
Unë të tregu një rast, më tonë, ne par vjetë, par dy viteve, ku ishe fotografi, kemi realizu emisionin tim, Velipoj. E ka qenë edhe Adnani, ka qenë edhe Roberti, ka qenë Marisa Ekonomi, edhe e vërari një... Edhe ju prish firin e në aktori në anker, dhe që këna qita tonë drejtore, i largëm të në këtë. Marisa. Pe ka mëjtë kishë me mëna infuzion verës. Qa? Verës në infuzion, a keni mujtë me morë, në i darë se më të rëme. A bëtën se, dishysh me nëzja të darë se më i keni morë, ju kanë shopër zëtë, ju kanë po qyqe. Po, mëjtën, në, edhe ashtu të shamë jemi, në gjithë jemi të shamë. Se, bre. A dhe si kurse vetëm ne jena ato... A, qapi ju bëni bre fatën, kërës ju kanë shoa? Me gjithë shka ju kanë shoa? A, falem derit. Dasë ma është shumë qef. E që pak, mes mi bëbre pytje ty se gjithë shka të shkujna me skenar, për që shkër gjo, me producent të këty nuk është hala hula, kjo është emision serios. E, fatën i dashur, dhe më thonë, ju kanë sharë, për me skenar, që? Ka prita shafë që? Që? Pytje të hanë, se kjo gjithë më ka që mja që pytje dhe më përgjigjë ma mirë. Për një e i të valohin, se për t'i hove e kje. Dhe shletërën për më në qështu, se sens për shkërun. Bima qatë kam jesë që ty, edhe më shkru fësan që ty, zotit vroft. Bire kam jesë që ty. Qa përshkruun që ty? Qa përshkruun që ty? Avicena në pushtë... E pëse për thuj sans përshkruun? Po për pytje, a ju frajer i Avicenas t'i kishë skenare ki aty? O, zotit... Kërkasje me skenare. Ur në? Kërkasje ti me skenare. Por nuk jem kërka me skenare, se jem e mirë edhe pa skenare. E pëse për shtirë është dhe kishon e me skenare, producen? Ani, s'ka lidhe, producen e që ko kjena atje, me skenare i këmë, po me ty do të me hi pa skenare, se ti nuk i rrën skenare të në... Në të prish i skenare. Po të prish skenarin. Klash. Po shë që zotit që skenare në këmë kryes, më në ma prish, se ti që? A prishe. Falimdim, fatën edhe një herë, falimdim edhe një herë Bigi që ke orë, ndërru kome se nashtë ala tu ka pi, për një me po... Jo, unë e shumë po kom që vëmi me shto shtikla një herë. Për të shajt një diska. Për të shajt një përdojsh ma që kanë shofërt. Jo, abes në kanë shofë se. Ha, ha, i heke. Veshi. Ha? Pash, zotim veshi. Që e të bomi? Veshi, du me pa zoj, a që kjarë me papuqe, me skenarë. O, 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 Ta të dytën i pa ta vesh njëherë. Që zi? Kur më njëtë të tamë, vesh si kam. Shumë gom. A më të shmë shumë gom. Pa për që ona që shë kom poskin të rëpër. Shumë, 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 shumë. Ja ma hajtë të këtë. O, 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 o. Dilë këtë me kujtë. Kujtë dësë të pisa. Që me ga? Ata me përre këna. Shumë. Mere i qyqe, mere. Mere qyqe, mere se ti del edhe për skenari e ta prish me skenare, me krejt. Dhe një bëma serias që bëjnë ajë pyjtet mirë. Pa hajnë me bëne, mos i keni si gjë për parës të si të bëjnë. A gjemaj nuk për lënë? Unë s'për të la. Bigi, ha? Ti kënën e le live. Je bukur që shkënën. Pa. E orkesën e kjena mo perfekt. Pa. Brumin e ki, tash vishti me moqat mikrofon, pak me na halakot këtuën. Po dhe me të kënua? Jem me të kënu, për me na kënu, në shëmës. Me të kënu? Me na kënu. Me të kënu? Mu edhe komplet publikët. Qa! Shkojnë, Bigi! Kjo? Kjo ishte mikrofon? Një. Një, një. Një, dy, s'po bën mikrofoni. Am... Okej, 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 okej. E që nga susta. Sofie Dashur të përshëndes. Ta ho zemën. Me këtë kanë dëshnije. Për semafora që e hitë mirë. Bela. Ajde, që e orkestra. Jetën pa të tërë, e vetë me si në perë, me të ty jemi duaj. Jetën pa të tërë, e vetë me si në perë.
del mund. Zemra lotë miko, ti më ke haru, sa më ke lëku. Se me tjetër shkon, me jakoma të du, krepo më del mund. Zemra lotë miko, ti më ke haru, sa më ke lëku. Se nuk më një rrugës ti po kalon me te. Po ka sukra pas ti se mra e që smëri. Don se më ke haruar. Edhe pa të ter, edhe të mesin e ver. Ne të ty e vituaj. Edhe pa të ter, edhe të mesin e ver. Ne të ty e vituaj. E akoma të du, flak po më dëlmu. Sembra lo te pico, ti me ke haru, sa me ke lëtu. Se me tjetër shkon, me akoma të du, flako më del mu. Sembra lo te pico, ti me ke haru, sa me ke lëtu. Se me tjetër shkon. Faleminderit Big. Faleminderit Big. Kam përveç i paguhet shumë shtrajt 20.000, është në CD-në, i këtë në CD-ja nalë të kopë, si bje morre, është në atë, i në CD-ja vollë të këtyje, abdin, ju duhet laj me dalë, je përbën, jesë përbën. Po të se të qysh, jena tut me full, jemë s'flasë se pepreku këfatë, këto jemë s'flasë se pepreku bigun, dhëtë me full, njëre për gjithë mund. A që ashtu, që për shaman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 veta për me shku një doshë një koncert. Një një veç është në CD-n që të mërë në thomen, një rapin një CD-n. A CD-n, USB, USB, gajtë. O, USB, që të është në që, që të? Ka një herë, është në... Sa su dola. Ja që asu dollë, për e pike kalëzëm të ashtimu që qështë. Sa është ti me kënu lajmë edhe që ta që falem të reqë të urna. Sa është ta një mëj, se më safirve këm qef një avë një mu ka pak. Dhe më të rëmë më zgjete. Ma, ti një ma. Ti bile. Hajde. Më zbek pytjes. Nuk. Sa është ti lajmë. Edhe çifte hasimin me. Shtir, shtash kush din me gnu, s'është shtir. Kush din me gnu është shtir. Edhe gjithë gabojmë, kërkush nuk ka perfekt. Gjithë disonojmë, ku disonojmë këngëtarët e ndërës, po disonojmë ne. Vistënim jashtë si zhuka ka ne si nosh. A më vetesh është gom foli. Është për tani më ta përshkoj. Au brezon brezëm lata. Bësh më ko. E çfarë ke vosh tash më hupe? Ton gabojmë, ton distelojmë, unë çu të dërhyna kërkon tjetër, bombi fers. Ton gabojmë. Shkojmë te vore e kthejmë edhe e sheh sa çka ke. Gjithë nga bëjmë, unë mendoj se për me kënu live është guximi. Po pate guxim, këndon. Po s'pate guxim, edhe me këndu kesh një farë mënyre, ndimon orkestra, ndimon tjertë, e kënon. E që s'ka e një kënë? Po, po, e pyshë të këngëtarë, ka njerë për një mëllë publiku. Hajde, shkëm gjithë së bashku, e harë këtë të folë telefonë, harë mikrofonin krejtë, këna publiku. Sa i bjo. Po, zotin, po, po, shame, po. Fatën që a menën të për këtë pyqen që a prova pak me herës kolegës. Ja, me kënu live, nuk është as pak e letë. Nuk është. Është dhe para është përgjithsia. Nga një herë e bon lodhja të vetën. Krasimi mes USB-së dhe live-et është diçka shumë, dalim shumë i madhë. Kështu që 2 orë ose 3 orë me performancë me këndu, nuk është s'pak e letë. Kërë t'i thidhin këta i thënë, apo vjetë këmë apë të rjurë, ata me USB i thënë, apo m'ha pjenë USB-në e ti hajde dërë këpacit. E që fa ma erët, dasma, si në kanë shonë, një dasme është minimumi dhe në 6 orë që zgjatë, shtu si edhe me analizu si për këngëtarin, si për bendin, në nuk është as pak e letë. Kështu që njësë që kënë live do të përnime me u ju natë që jemi këtu, po më përshëndet edhe me Eduard Turki gjithë mund.
Qashtu do të më vlerësu shumë, shumë lart. Qashtu është? Fillimet e mia nuk kam luajtur shumë me CD. Po, a? Po. Po, po, loj, dhe vrejta se këtë ishe me një kom. Dhe vrejta me të. Fillimet e mërë nuk kam këtë muzikë zbavice. Kështë të shëtë fia për fullë, kur gjithë keqës kom. Jo, s'ka keqë, po në thash, nuk kam kënu, ja kom pa lezetin edhe CD-s, edhe kre diskotekave të ame, po momentin kër jom fund, live beso, faton se shtash s'po muj me kënu me CD. Më vjen dhe një rast, ka ndë një manifestim që dojnë me kënu. Zdi me kënu. Zdi, jo mësu live se në shioj, se në ndjej atë muzika nësi. Sa që të bjevesh me livrita, po, edhe me livrita edhe gojë, në... Pa gojë livrita, pas është problem për... Me trupe, me krejt, me livrit, e loj vjen din, më kuptan. Po, hopa, sa... Po dhe USB nuk... Dhe me thonë USB në veç e ndjen, farë në gjyre dëmë ti me mortë, kaltër të kuqe, zeza, për të më për ndryshe në... Betem, mi u prish pak atmosferën këtu, nuk e di a e ki historien gati, okej. Okay. Mi u prish pak atmosferën këtu për me shku tek një atmosferë tjetër, po. Me shku tek një atmosferë tjetër, në fakt, në dhe më përshkëm Zvejcar, përshkëm Zvejcar. Jo, përshkëm Zvejcar, për zakonisht ju e dini për të mirë që une ku ka manifestime humanitare, kur njetë nuk kom ditë me thonë jo. Edhe në fakt, masivit shkova drejt Zvicrës, ke koncerti humanitar, dhe ishim bashkë me Kushtrim Dobren, me Astrid Mulaj, me Kokis Urle, me plët tjerë, po mbi gjitha ish hava që organizon, edhe Sofie ishe me veshje komtare. Rafshi duka gjinit dhe me tonë që i veshë gjithmonë, manifestem edhe me to e kom bo edhe intervjistën dhe me tonë bashkë. Kisha dasht me po atmosfera atjet, marketingu, blokun e marketingut, e të parin kuadrët e misionin një kapë me labin, e pasaj këthehemi prap që t'jemi bashk me Bigin edhe me Faton. Po e darkës. Po hajmë bëk, edhe hajmë bëk, pa më rakë. Kështë që po e ndjekim bak historien, ndështë ta këthehem para marketingut, këthehem edhe e komentojmë. Ndështë ta e komentojmë edhe atmosferën në Zvicër. Hajde. Përpëndove që t'ka qëllë me, hej! Aruba! Ata, që e muzikon t'i qash? Ja për me dore dhe sakt ku me hije! Që ta klarinetista që ati me hije që shtu jenë t'mirët për taksista. Se sakt e din kërë pasajiri me shku me kafe. Uf, ta hanë të amërën, vas pore. Qëre, interesant ke kjo pjesë, edhe dhe i sa ti për kënojshë e fatën... Ma së bua atmosfera me... Dhe i sa ti për kënojshë, atje. Dhe qëka i thash? Thash po mdo kësi gjirimi viti të ri. Kryje me që do. Që kja, e kështë të qarë. E kështë të i thonë guzori të ilblje një brellë që atë. E te hekëm gollje. Edhe jenë vjeshtë për viti ri këta djemë. Pa shanzoni. Pa shanzoni. O pikë me to, nëjë në vesh zikre. E që këshëm gëzo, me po thonë të gëzoar viti ri në vjetë e në në të Unë e pojlypi, është koha e dorëzave. Pa mu se e dorëgës. është koha e Bigit. A, kështë e bukës. A, jo buka, po dorëzat e bukësave. E bukës. E që halë kjo? Ja, dhe tani vjetë. A, ka me re Sofina? A, jo. Unë e di këng funë. Fa dolin? A, Big. Gjete Big. Dishka më ndryshe, se ki provu në jere. Jo, me re njeri këmë provu. Po, me re popis, me re thesë. Zakonisht njeri nuk re pa ahmaku, se njeri së bënë punën me re. Shëve, mam. O, ja, kojtë. Oj, beg, oj, beg, oj. Se për pek për ngus të ligën tonë e kur e di kënë këfunën e... E di kënë këfunën. E që ka me bosh tash? Në fakt, dhe më tonë, ku është kjo të thesi legendar, tri pytje janë, tri pytje nëse në faktikisht nuk mundësh me rukë, se si në dush mu përgjith pa tjetë në pytje. Okej. E ki tri mundësi, tri herë. Shtu me mi... Vjen poshtë, deri poshtë vjen, qëre, vjen deri poshtë, momentin dhe më tonë që unë të thëmë, një, dë, tre, tash, ti duesh më mundu për mira, se këj ikë të naltë. Okej, hajde. Okej. Vetëm ko problem në unazat, po s'për jesë. Për jesë taurë këta ote. Qërin zarë pëtan, të pari? Aqë. Qata, ama? Okej. Min dronë kë. Muzika e nisi. Pa. A ka mundës jatë muzikën e Tysonit? Kështë. Kush
A dhe mshë? Dhe dal nga shtëpia. Kush ka ndërhy? A do të përgjigjema? Lume, veç pak, veç pak. Kush ka ndërhy mas shumë ti prej e sradës në operacione plastike? Kush ka ndërhyrje? Ma të madhe. Nëse së qëllon, dush me kalëzu emrin kush ka mas shumë. Prit. Ja. Një sekund, hun vjen se pranoj asë njëherë unë i mshodha asaj, po edhe përgjigjes i përgjigjen. Hajte, okej. Okay. Ndërhyrje ma shumë estetike, unë mund të qujë vete. Big mama. Ndërhyrje estetike nuk kom, po mund të qujëm. Kom pat, po tjetër krejt kanë. Ska këngtarësha nuk ka botox. Ska njëri thjesha nuk ka botox. Krejt i kanë, e në këngtarët, e në këngtarët. Edhe Fatoni bile ka botox. Krejt si sta ti kanë operacion, krejt i kanë... Vesh pak, kjerë zbje për penole. Ku ko ma hmët ferati botox? Ka. Ku ko? Hajt, ku ko? Në bali ka. Nuk është në regullë kështë të mëne. Okej, hajti begin. Krejt ka. Kjo është kush e pranon e kush se pranon. Unë e kom dërmend me bo ende. Edhe për të regoj. Okej. Qa me bo? Me bo hala. Se s'pe që të hunën qëtë. Jo, po du hunën krej meqit. Me cilin artist nuk flet edhe pse? Me cilin artist? Nuk flet. Nuk fol me dikan te. Me krejt fol. Ja, nuk fol me dikan. Me kës foli, me tjetë foli. A, big. Balla s'foli, më kujto. E që i mxoma. Aha, ti! Ja, ja. Unë të me thonë, ja, dhe tre, prit. Dhe shma kujto me kës foli. Ha? Kënë zoma. Ju më bajtu. Po. A i bajtu, a? Ju më bajtu. Me kanë. Me kanë. Një, dhe, tre, dash. Tarpik! Me pse kjo në mbë buda, kur të uri? Bigi, je bajtu, a? Je bajtu. Me kaj, të van vesh? A jo, edhe tjetër ki? Këm, mëre. Hajde. Me kaj, foli, me krej. Për të përshë... Foli, përshëndetem. E, u kry. Përshëndetem, këshu të frikësta. E fundi. A më nëshpe thonë që ta me me zho. Nuk do me thonë se! Përgjësit të këmë patoni për koqem. Apo shun, atër... Atë hipa përgjë. Okej, nuk du, s'ki nevoj mira. Ska lidhje për i përgjigje për këtë përgjigje. Përgjigjo, se... Se më shkë shpina. Se di se përgjigje shënë to, hajde ullë dhe përgjigjo ta marë mirë. Unë nuk ju... Nuk ju... Falimderit orkestra, bravo. Falimderit orkestra, falimderit boxit. Zdi pse po mështi kërë e di që ju në gjithë shka... Ha, foli. Po, anjë të që edhe qëtu pra kime foli. Në thuj, cili ose cila prej artisteve nuk e meritan vendin ku është për momentin sëtë. Bum, bum. Tak, tak. Bum, bum. Cila. Po nuk jo... Lap, jo ndo pytje shumë interesante që unë duhet t'jap emna. Po. E po, emna kërkush nuk jep edhe... Mi dhonë, unë duhet mu dalë mu re për një me me këtët boxit me ato. Se ju shtini këto e pa, a? A vini edhe ju me mu? Se duhet më asne mi re për një me. Se kam me më shtirë, kam me më shkryt, kam me më gacimu, kam me më thonë pse, thaj. Kështë shkryun? Që shë ato? Që ato e mna që ako me i thonë? E më asne i mutëm kalet kjo kryja truni. Edhe më asne u si shkojt kapi. E kap, ha? E kap, e tamë. E kate kap që shtë kën, për kën e këtë fjallin. E që shate? Plot ka që nuk e meritoj. Do shtë edhu nëse meritoj. Se mu për përfshin vetën. Për e përfshin edhe vetën se unë jëmë shumë realiste. Kjo realiste e përshin është emocionale, s'mu një dyra pra dritësit. Ti më shelegojen, edhe balë ma. Më shelato. Po se më lajtë foli ma. E po si banature. Kur t'ju tjekët të mshilni, kur t'ju tjekët t'ju mqilni. Kur t'ju qaj amërë nësë mshirda. E për të rrët lëmë hamu e më stahnin. Për mene, po, shpirtja se bëtë ma interesantë. Nuk bëtë interesantë, shif, unë jëmë një tip karakter që jëmë njifni mu. Qashtë. Unë mund të atëpëm, unë se kom problem. Nëse ki.
Po, dhe më shkrujnë, dhe më zujnë, edhe unë e gom bakterinë, edhe kjo pandemija më ka bua la ma budale, edhe këshu që që mas nejtë dhe të më shku, kjo, se bëm lafe. Kjo është më mirë, ati që shë bigi, si dhe televizora, dikun të në dhejet ata, bëden, të mire, në knasën e ketë, po, hop, një herë i këseni tel. A më këpton? Pa. E tani më ne me thonë e bën shajtë, që si është, a më këpton? E di me dhe labi, a më ti? Kështë ka qaj amër, pëse ta shkun kamerat? Qaj karame, kështë ka qaj ta shkun kamerat, vish me mu, falj, falj me mu, me mu. Falem vesh mikrofonit. Plot ka. Falem vesh mikrofonit. Plot ka, e si nisi i rënit i kejt. Me shaqir sërvati ku na full. Që pe shaqir pja nisi. A full me mamutin. Foli, mamutin e kom vendas. Mamuti... Me nejma bërë në full. Po. A? Po. A full me afrimin. Po. Me një stretin. Po. Si nani. Po. Sapri. Po. Robertin mo vesh full, sa i gëqesh. Gosh me të me komraj. Jo për me... A ti dhe më stava nëse kena pun tjera hesh për me nevin? Se be vetë, ranë. Po jo s'kom me jo pajtu. Po s'po dëm me emrin. S'po dëm, a? Hani me mbi emrin me i mënët, hajt bi emrin. Po dhe ma si me emrin, s'po mënësh bi emrin, hajt. A mundesh me ditim për mbi emrin të atar? Plët mbi emrin ka... Ma shumë me mbi emrin e vrejnë. Po për bjamin, në e jo, bre, për ti e këthy të pytja e dytë, që apë thot të me kë s'kom fol. Ke dy një edhi, s'kom fol me tunën. Jena pajtu. Po pajtu, po. S'kom fol me Rovena Stefan. Vesh po përshëndetem, se se kom shoqe. Që ju të tho me Rovenen? Me Rovenen? Pa ta thirë që të live kybe në kom lonë. Që, a thras live? A ta thras live? Në thire. E ti bëj belet. Qere bre, ka një herë ashtë e vërtit që kje puna që pëthujnë të shkëta me shkëll kimia. A me këtojnë me vite, më këtojnë nuk du... E, urejsh të ashtë në basë këti programi dhe marim portale dhe shkërujnë dhe egzegjerim, këtë këtë këtojnë se në të kalume. Me këtu në kemi parë një dhënim, para 15-20 vjetëve. Në foli. Qako lidhje mërë mu i dhënur, për i dhënime të në dhënë në pajtu, qako lidhje? Edhe dashnia mas i dhënimit lap, diqysh bot shumë ma e sonte po i dhënona me ty. Ha? Po i dhënona me ty, po. Po i çka? Po çka? Po i dhënona. Se më tek dhëja diqysh. Më tek sjaje fora me kompir. Sofia. Dëgjam. Kthehem tash pak në seriozitet. Ah, e ki koll grej. Pa çka ke pjesë më pëlqe gjithë, po jepëm shteni. Po ne shtim se të pëlqen çka. Çka pjesë? Seriozitet, apo. Po folim po fashë thame. Po dhe... E kam përfull me kanë në krakitakën... Po që ata dhe po këthejmë së rezita? Në shkollim juaj, fillore mesme dhe... Pak falla pak për shkollim juaj, kona je, dhe më thonë, familia juaj, si u rrite e kështë më rrallë. Pregatit e për kitë përgjitë. A dhe shumë së rezisht. A dhe shumë së rezisht. Një shumë së rezisht dhe këtë që po. Këtë të brea shuj. Shkolla fillore... Në vendlindjen ti në Zhegër, shkolla mesme muzike, Sprenkja Kova në Gjilan, dhe Akademia Arteve Dega Muzikës në Prishtinë. Jo ka vëzuk t'i podle që kjo e këmptar, po ka dhe shkollë. Po, mu full edhe t'i shka jashtë albumit jashtë kongës. E, shkolla ju a i sa dritore i ka pas? Pak ma serios. Më s'keshë. O, Allah! O, Allah! Problem t'ashtë. Ose kur ju ka qitë kull me shkollës t'i unë? Ose sa që remide i ka pas? Shkollën që... Se për kesh dhe një intervista shumë serioze, nuk e di qa ko për me kesh. Ka cene dhe vazhdon ende që është kështu objekti, po normal të ashtë shkollë rejtë. O faton, a shumë seriozisht jetu i përgjitja. Ba, më të ashtë ta këthejme në nërë. Jelut, në labi, është intervista serioze. Se që remidi ka pa shkollime, se ti shkollë të shkat jetë. A se që remidi ka pa shkollë? Shkollë, ma thonë ka posë a bërë, dhe ma thonë sa ori. Ko gja shumë ka posë. Ashtë pytje me shme, dhe ma thonë me gjithë. Ko gja shumë ka posë. Që kjo është, falim derit shumë. E ishku zhota më puna. Një pytje serioze. Se duhet me kjeshtë se s'pëju kuptoj, është pytje shumë serioze. Po, dhe, zdim se reagoj kjo kështu. A shumë serioze, Bigi. Të më thonë, a ke ljune herë në lastek? E kom të shkoqë. Po, po. Të më thonë, a kujtojt vetja, sa vetë i ke poshë kur ke ljune lastek, ty të ndërova pak pytje. Po, e vogël jëmë gojë. Po, e vogël, nërmallë që të tashë nuk i budalis me ljue mome. Po, edhe shtash ljue, në shkë e la ljue. Ljue, po, së në këtë cënë, të cënë. Kush? Të cënë. Gjema një lastik e shë, a këse, a s'kësej. Arlin, Mase për me në flijen. Fli. Ti si shkun. Ta shë është vënë së më flajnë. Ajo, po. Ja, me hongër brëmë së më flajnë. Bruma në dyra. Falem dirit shumë. O, mërë. Aki më vetë nëjsa. To, mu veshën, a? Qysh, këmëtorin matë mirën ti bashkur që kërgjës kime veta. Vjen morre. Ka orë mundësia me po live të s'ki. Qysh pa parëzit? A?
Kështu dy herë, a? Po dy herë, çfarë do ta kam thonë ata kur ta kam thënë? Çish? A bëj dy herë. Dy. Nuk e di, ju lutna, rrini me gjë. Ti djalë, ti më çiçi çim të më normalin, du më fluturoje. Kam lëzuar në Sofia. Po. Ajde shkollimin e ulët mesëm dhe të lartë. Po ne. Po. Shkollën e fillore e kam kryer në shkollën, domethënë shkollën fillore e kam kryer po dy javë, domethënë deri në klasën e 5, kurse pi klasën 6 deri në 8 e kam kryer në Vushtrri, edhe masani në shkollën e mesme e kam kryer në Pej. Tani në Prishtinë e kam kryer fakultetin, kam punuar si dekane për 5 vjet, rektore më kanë 2 vjet. Kam punuar atë kohë rilindje. Po, rilindje kam qenë si shkrimtare në lajmet kryesore, dhe me thonë, lajmet pa mu nuk e mba, jo bafë mirë. Qa patër me kjerë që ti më falni? Më kanë lutë mu bo edhe zoja e parë, dhe me thonë. Unë e kom pas mu bo zoja e parë, pa kom kërru burë, jam heqë për kryetarë, pas e unë jam kanë shumë e bukur. Mis, kom qenë mis Kosova në vitin 1965. Ti hala je mis? Pa, jam, që da kamën e drejtë kam. Qështë, falim dhe rritë shumë. Kur zhota më puna? Hajde, një gëzuar për burë. Hajde, gëzuar. Falem dire të shumë. Për shumë shëndet. Lab, gëzuar. Ja, së puna. Oj, vetë mira. Falem dire të shumë gëzuar. Gëzuar, vetë mira. Se ti si e këtu hishë për më doke. Jo, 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 së është. Unë së jam. Po, te po të shumë që nuk i e. Unë nuk jam heqë. Ja, ja, për shumë të shumë. Ti veqë me më kursus. Ja, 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 ti, se s'pa shka të shpia? Po, ja, pa shka të shpia në e kry, ma. Ti e shka të shpia, i thëm që ati me hi gazel, deri në 12, në hori. Me që kërdisim ropa, kërdisim. E, të këllë nashë, me të këcejna këtu, opa. Beso si, ma shumë gnashë në shikus. Po, e, ma shumë gnashë. Si ta kapim valën këtu, hajde, jasha. Ka, apo i do këtë, fatës edhe bigi, apo i do këtë që ka ndryshë. Fatën, bre, talë. Me në. Po ti e paske me kitë mëna aftëbusit. A po menëri që ka ndryshu e pak gjithë shka këtë përgjithsin shëshirin të tërë? A menëri që ka ndryshu edhe muzika dhe gjithë shka? Njëre nuk mendoj. Pse për shama së menën ti? Nuk mendoj se është gjithë shka në regull, është gjithë shka shumë mirë, perfekte. Hajt, kallë dhe me dy fakte pëse gjithë shka në regull. Se qa duket keshë ti? A? Qa duket keshë, për nuk është edhe gjithë shka, okej. Kretë mi, super është. Jo, mas pari, kur në ati teket bën muzikë, pa hini komision, mu dit, ashtë e mira e konga, ashtë e keqe, e para. A që ashtë të djemë të qëmë në me rajtë? E, autorsia sa kërkun. Kusht i teket bë kongë me një letër, pa lidhje, s'ka mesaj, s'ka kuptim, s'ka kërgjë. A që ashtë të djemë të qëmë në me rajtë? Që në shkëllumë? E, a që ashtë të më qëmë në është problem tash bash me fatën. A fatën. Është problem tash me bash krejt me e dhe masim të i dhëmë përgjizje. është problem tash me bash me bu shumë mjënejt gati. Kongve me vlera dhe jo me vlera. Po vetëm ka fillu që autorsia nuk mundet bash letë dhe me u... Në umarë. Veç ka, a ke po në kërzu, kretë, me në kina problem. Qa të reshe kime këtë rruza, bre? Së po mja më përgjigjit, seriosisht. Pëj, nuk të jenë se me bigur në intervjisht e ki problem. A me bigi? Qe pe njerë. Qe po shko e dhune, fëll me fatë. Për shazotin së për shkanë. A me së po flia? E, për fatë, me në. Me në? Fatën, hajde. Për rënke që dhe me të. Jo, mërë të më bërë, i kom shok të fatosa. Për di fatosa, kremonë. Për? Tash është normal, ka ndryshu pak, që nuk gudzojnë bash me marë kongë edhe me botë qëka do. Normal. Base e kia të një pullë që delë që nuk gudzojnë. Pa por, nërda. Qa ko për me kishë tash? Nga? A me se? Së pëmlerë. Unë po thëmë të harrojët i ti prëvash dhëmë fatër. Nuk ka, nuk mundesh. Ndohani, dhe me thëmë katë me... Mira, vërditje mundu të bëjë emision me këtë se në kom bo. Kështë idiot. Idiot, e? Idiot, idiot është, idiot. Që që janë e në? A e për një gëngë? Për qështë nuk jam për një këngë. Të shofëm, vështë të pak se dim që shu kemë në skenarit. Për një, për më duke të bigu e korani, qëta? Pa. Labi? Ha? Labi në zonë, mu për pëtojnë dy hala të shpe, në knaqë i Sofia. O, ja u ho, o! Hala! O, hala, ja u ho zemën. O, akoma të mira zemën. Njënës, unë njënës ti. Ha?
Jam e dyja se unë tash edhe nuk ha shumë. Po, as unë nuk kam apetit. Jam edhe unë tash më mall. Se pa para i kisha hëngër këtë të dy hallat, kështu për mirë. Allah i lëmë. Rosh tu tut pite. Kush e roa? Ai roa. Allah i lëmë masi masi në të hallat. Sa shkon te hallat te teza ta eksi artisti dhe me kësi shpashkë ja. Ja. Mundo. Ai eksi artisti. Po se te me kësi shpashkë ja, po te hallat sa artist. Po. Ja valla unë shkoj. Unë s'kam valla shkoj. Pandemia ka bo pak të vetën puna vizita, se normalisht që të familjarë të rrethin ngushtë, sa të ke mundësi shkoj me i vizitu. Ti sa je dashme të jo shumë shpesh, po... Unë e hala s'kom, po teze, kom një teze. E kom edhe një dajtë, unë s'kom ha. Asë mis. Qaj kon një shumë që janë një di hala dhe i shetë. Hajde hale male, hajde në vale, moj hale male, sa të paska hije, si në likur tije, moj hale male. Aho, bravo, orkestra! Hajde te zja vogel, hajde te ne. Po të më të mi jetë në bërë, mu që jetë në bërë që lëpë, që mërë. Dhe të me i krejtë të rëmë. Po për shonë zëti më të që më konë bu knoqë, që fëtë me në emision, të dhe më sa fitë lëpë, kur të jetë mirë knoqësh. Se dhe për fullë, a ke poshë, së pëmlojnë me fullë, halo për javështru pyte, këta për të dojnë përgjigjën. Kush mërë, ti së pënalen me tu përgjigjë? Ti së pënalen me... A ka lëqë të sëmës? Që ndrej sa pësët ka të vesh lapë meri dy bukë. Oj që ndrej, a më kipona i sensi, më të ardhë më safira jo. Lobit qaj thirë që shtu të shokë, të shokë që që jem për largë, i kushton se të të një morë barisë në kujtë. Se për i ndrën me sëmësat? A në kishton dy meri dy bukë, a? A do këtë kishton meri dhe i bëstëm, për të kështë. Fizko më i bëstëm. O shtë që ndrej sa me momin të Qëndërje sa përri në ofër më me sa? Po. Dë të në sërët të vihërë i rria bashka? Po, bashkinëre, po. Po, qërë, përqë, më me stane. Gjithmonë, gjithmonë. Ma shumë rinë qëndërje sa në salabit me nonën. Merem nonën e mision se si dihet që ati bëne atje. Sëpi. Merem nonën e mision. Qëftë ashtë për që të vetë? Qëftë ashtë. Po, hajde me mu. Ku, ku, ku. Hajde me mu, tash. Tash, hajde me mu. Tash ti ki më shku të bendi me najtë. Po, të bindit? Po, je e detyrume dhe më thonë, me ndaj, qëto, qëto. A hinë të pona pak se kam qëtë? Jo. A hinë për të kojë, në unë të pona pak. Qëto, në kam. A hinë klarinet pak, klarinet kam qëtë. Qëto, qëto, veç qëto. A ko vjerim? O, ko, prej të reqate, veç një minut. Veç një minut. Oha, për ullëna. Se, qëre zakonisht, atje e kam një surpriz për dikan. Surpriz? Po. E vër mu jo, a? E kam për ty... Në surpriz e kishki me flajtë në banes lobit. A di të se mërë në banes me arrujt rojën. Rojën, rojën. Me kështë e pëthu ma qinë në rojën. Ajde për hajtë. O të tarë skenari. Mo ma vesh pak të më tëm. Tak, tank. Kime shku mi bu analiza të avicena? Kejta, krype, kjepe të na. Kejta, me krype, me kjepe, me këta na, kejt që ka, që ka ka. Edhe kur deli smut. Të na, edhe i ki 4 stendo. Edhe, e ki një bilet për Prishtina Tiket, kur du shmëltu. Që përshkesh të njetër për e zajnë. E ka po mira. Bilet për Prishtina Tiket, mëltu e ka për e zajnë, për të përshkaj njetër. Edhe sa ku shti vizën. Edhe dy ti të më tërë. A je lumë tënë? A? A je lumë tënë? Shihem a vonë me ty. Pre me, e ku me dajtë? Po, veç qatje, qatje, veç pak. Qatje, qatje, veç pak. Biletën gjitha, Sofis. E na shakem? Veç pak. Bile benzinin paku ma shakom marrë për të todhës. Ta që këm bot dhe vjetë të për në njështë. Bile benzinin, bile benzinin. Patarinat mi pa gjuj, o lapë. Doshta me qëtsu Sofia. E, djerëm që kështu ju thotë, shpa se jem pak me a. Sofia, vishë dy minuta, vishë dy minuta. Okej, Bik, kjo për ty.
Faton kjo për ty? Lash shumë. Domethënë Prishtinë Bazel. Mund nga 1000 euro ty? Sot i kam. Edhe më shumë 2000, a? Edhe po mbaki edhe më shumë është, në varet destinacionin ku dan. Ua, jeta e aeroplanit ki. Shumë, shumë faleminderit. Prishtina Ticket, faleminderit. Ku mund të thëmë? Prishtin Bazel, Prishtin Düsseldorf, Prishtin Stuttgart, Prishtin Suedi. Okay. Një bileta? Po, po. Mund si një dyra? Ato të shimë asë ndëjnë cilë vetë. Ku kam ullë? Ha? Ku kam ullë, ca së përshkru? Ca këtoj. Një a e kitë. Po. Bek, ke knasi shumë e madhe që kemë sonë të bashkë dhe ashtë ma te për një ndryshëm ke. U knashëm veçanti me Sofi, aji ku është gjithmonë s'ka së përgjigje, s'ka së më abet, po e di se ka qeshën. A bojnë këtë analizën këta për me di qëfar të lësu më është rinofër? Që mi eliminu. A bojnë që to me urina me këse? Foli përsëndim, prejt me shpak. Bojnë mërë më kam e s'ke vësë. Këta shte vjetë në fanë. Fatën, klasike, sonte. Falim diri, klap edhe për mu gjithashtu, edhe të rëj gjithat mira shëndet, edhe me këtë bend fantastik, me këtë studio të prekullush me si gjithmonë, dijem shumë, shumë mirë në emisionet të uaja. Unë për falenderoj që dyve fatan të kime shku më bogati atje. Unë e di që Arlindin e kom prej Idrizin për ndryshe, prej B-Models, zakonisht B-Models e agencioni modës që i qënë gjdo javë, dhe më tonë djemë të në kuadrë të emisionit, mundri me apliku të B-Models, mundri me qenë pjesë e imja. Një interesant ke, një ndjenë interesant është ma te për herë parë ishte dhe herë parë, po, gjdo javë është po, gjdo javë është ka një ftyre re, ka një ftyre re, kështu që sukseset, pri fati edhe në bara dhe ty. Falim dirit edhe ty, unë për i thomë, bot gati, Sofia, hajde këtë anë tjetë, hajde tanë. Po, hajde. Bojnë këtë analizën, anë rritët të nëzioni? Hajde, esë unë tje, esë unë, esë, hajde. Pa të nëzotit një mua, amon, shumë jesë, kanë shumë, falim dirit qëmë. Se më keni bosi aftëbës... Cilën analizët dan, hajde, cilën analizët dan. Këto që atë rritët të nëzioni aja. A, është najkon, kemë... Sofi, apo shkën në Zvicër bashk? Pasha, zdua, ti po. Vete unë e ti. A, unë e ti ja? Po, vesh unë e ti, edhe baloni kur zrolë. Jemë si ty një gëzë. Cilën dhe gjam, nëse dëni me shku, ju tam dytë, nëse dhe shkëni, unë për siguraj që me Prishtina ti ketë, këna me botë mund shumë edhe hoteli mi rezervu atje. Shumë! Dy ditë kur doni me shkume. Dy ditë? Shumë ma shpejtë. Ja, për dy ditë kur dush. A dhe notën, veç të dija, ditën a dhe notën. Edhe ditën a dhe notën, ditën a, ditën a, ditën a, ditën a. Orë në ngusht nuk në anëzani heqë, që të një edhe bukë i qitë, si më unë. Po shkojmë. Pas me në, a? Me në, me në. Po du edhe njëre, për fund, përshkak se komente pa fund edhe mesaje mbi gjitha. Njerës ndështa që të mi të afërmë cilë të më faktë murun për gjithë shkatë për një fillim. Për e thëmë për një fillim se për mu personalisht sonte, edicioni i sontëm, ka këqen i rinjali edhe ka qen i rifillim edhe ristartim i labit për i fillimit. Ka qen shumë e vështirë që me marë ndështa vendimin që sonte pas dhe vetëm 10 dit për e intervenimi që e kom pasë. Unë për e thëmë që jam me fatë, falemderit Zotit mas parti që dashti që më qëjnë kam për sëri, po gjithë njerëzve, familjes të emet, rethit në ngusht, njerëzve të mi dashër, si kanë qenë ofër meje. Këtë jetë e fundit, unë mendova se dhe ta rujmat si privatësi, po shumica njerëzve e din, e folim me fillim Sofia në disa sende, edhe njerëzit në fakt jo kërështare, sot këtë emision ne kemi bo vetëm për të mos të alothë labin shumë, mos me qenë se ky është aqë krye fort, është edhe ky një farloj idioti si ky që ka t'i kalu diçka shumë vështire, shumë trante dhe e ka borsh ndaj publikut, delë këtu në program. Kërë më thirim, unë e thirit të qaj, të lapa e mira, e gjallë, e shëndosh, këmë thirë mu më nesër me, të ta ki marë, tha në emision, thash a jemër budalti, a jemë mirë, thash ti, që shu emision ki me dalë. Edhe pa tjetër,
që ne jemi njërës e ngusht labit. Qoftë e kalume. Labit, tregu e për gjitha tërë që tjetë tjera një sulm zemër. Kompas një intervenim zemër, kështu që gjithë shka ka te kalu, me sukses ka te kalu, po e marrë vetën, po e heki një gajlje, dhe me tonë spari për krejt ata njërës që më kanë dashtë edhe mdojnë edhe motivojnë. Për shkak se motivi edhe kryesoria, shkaku kryesor, ndështë edhe pse sonte, unë e kom startu, dhe me tonë mrenda dhe ditve gjithë shkafin, është falë dashnisë të madhe që kam për juve. Për shkak se më kini jetë dashni. Edhe më kini jetë dashni gjatë këtëre 20 viteve, prapë do t'jem bashkë me juve. Besoj se ta shë kuptoj njëtën e një artistit. Se e fështirë është, se ndështë të dikush e rrinë shpia dhe nuk e din se çka ke ti, ti qesh këtu dhe mundohesht t'japish pozitivitet gjithë publikut, ase i ki tristenda, atë kërkush nuk e din. Kështu që unë edhe njëherë dhe të përuroj, edhe tjetë ke fundit, edhe njëherë me ndigju unë, kësi muhabete për te, jo mismut, jo muhabete, dje që edhe me ndenë kom ardhë kom ndigju. A ti bjerë datë që ta shë... A kom faj une, a i naltë atje, më të reme sa që zoti nuk e ka bo ma keq. Edhe një farmjur e lobit për bje që e ka nërru ma torën të zhubohën dhe i të kuqe. Adi për me këti pak unë mërë se shumë e bom dronë, kështë që... Kalu se gjithë shka, unë kisha dash që këto momente fatonin, më palë të lutëm për shkak se kemi pas një gabim tek pjesa e storjes, është ndërprej pjesa e storjes që kemi realizu në Zvicër, edhe nuk kam pas mundësi me shiku shikuesit, sepse kemi hymë marketing. Fatoni, me njerë pas fatoni, shkojmë me storjen e Zvicës, edhe një do të shihemi javën tjetër me një kafe më labi me gjanat bukaj interesante. Faleminderit ekipi, faleminderit një kafe më labi. Faleminderit gjithë. Arlen, Guxan, Albe, faleminderit Fatos, faleminderit krejt stafit e emisionin një kafe më labi. Së po flasë për koha vizionin për gjithë ekipin e mrekulloshëm. Kale, Faton, kale, të shumë emocionu. Hajde, diçka me kësuk.